Po bre, po të kallxova, kum hongër 20 herë të kallxova, pej të sabahut më ke thirrë. Po, po të sonte vi pak ma vonë shpet, kallxova. Po, e, da, alo, a, a, s'po të ni mirë, a, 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 s'po të ni... A bir, kush ke? Femna? E be bir nona. Hej, nonën e ki bu femën e atë? O i ljo, po incest është ajo, që më shi që fillit. A është mirë? Mos uj koshe, be bir, mos uj koshe. Më tra në ajo gji, ka 20 herë në ditë jam thirrë. Veç ja nal telefonin, bir, qaq. Po s'moj, o bir, nuk moj be bir, se nuk e din ti çfarë çfarë none e kam, o bir. Dje e kum çu një femën në shpe, as nuk u puthëm, as nuk u prekëm bir, 10 herë në dhomë më ka hi. Nështë e ardhë, u ardhë kua me dol me jetu vetë bruski. O bir, nuk e din çfarë none e kam, o bir. Bir, boni dola për shpisën e bën kësi skandali kështë po bëj vetrosje, po gjuna për shkollë dhe veç mos me mlon me dol mu, o bir. E, O la la, e kam një ide, bir. Ata në zonë ty nonën, a din, edhe vi me jetu te ju n'banes, a din, edhe unë bona njerë ku jët, a din, edhe i tham, në një stone, zemër, kena nevoj për privaci, a din, nuk po muj që ta t'letin me duru, a din, unë nuk sillna mirë me ty, a din, edhe ja bëj, krejt këta kojshia po menojnë që nuk është i jemi, a din, e shpënina rahat, a e qesim mbi banezës, edhe të qesim ty edhe jetojmë unë e nëna jote të na të lumtur. E të qinonën më i lopë, mëre. E di. Ah! Ah, a jo lëshu mbi burgit, a? Valla unë dishta me nejt alo, po Liridonit hajde, hajde, shkoj. E qysh pështu t'jo copat mutit pas një dit? Erdh babi që aty në burg, edhe foli me atë policin, ky ja puth ke bothen, që unë ish desha me dal hiq, po të na më kapin me zërë më grerë më qitën jashtë. U dashtë bir pa sharëp se nona be bir më kisht lujt bir. Unë u knaqa të flejta. Valla be bëshë një vargullashi të mira ma ka thyn rajt. Ku bëj mirë ke? Edhe që ne kanë mirë. Qe, qe bir, apet nona, qe bir, këshëre. Ama? Që? Ja. Veç janë nolli dhe krynë, se që ka që thjeshtës. Në është orë koha bir më do pi gjinit mo. Ja. Kë më do, unë e mi anis. Oj, kuku. Oj. Atlet, në përvenet e Evropës, kur i bën 18 vjet, pavarësohesh edhe del me jetu vet. Në Kosovë, jo të vlashko, këtu kur ti bësh 18 vjet, që atër të epin digitronin e televizorit. Qia rëp, ti kum thonë asoj nonës tem 100 herë, i kum thonë, kur dal me dosta mos më therë se jam bo burr tash. Më ka thonë burr, burr veç, po të ftofët buka. Haj, qa mi bo tash, qa mi bo? Jo, la, s'kisha i bën se ki nona, po din. Pas ki provure me dal mi thonë, a din që po du me jetu vet. Po kom provu be, kom provu, po bile bobi. Bobi më tha shlir dil, shlir qie nonën bile u gëzu. A nona, nona, tu gjut ma ndrejteme në mshtini milo, kejt e pihat. A kështu vëllojnë kur e qita lopçin, nuk ma qet ke me donë me jetu vet. Nga bir, unë e kom pos plan, adin me marrë një qenë në shpe, a vetëm, se thonë që edhe qeni është shoku më i mirë i njerit. Edhe ty të kam një farë qeni, po në një farë dost të kështu. Kështu që sa e marrë ato, kësha mujtë me të marrë ty. A po thu bira? Dhe bir, Po s'di be bir, kam qef kështu po s'po guxaj bir. Pse o bir? Po... Që, nona bir, a bëshe? Allah, oj nona atletit, që Allah mirë, mirë. Mirë ty be, mirë. Qysh jeti? O jo nga. Nga atleti nuk vjen sonte te shpia. Jo. Po në me se ja ke trullu karin njërit, për që e të bo? Lemër e se tranove njërit me dën mja qitë, me mu është, hajt. Që e birë, sa leta fëshe? U kry. 200 euro e ki mujnë birë, shpenzime tjera i hekum vetë. Bashkë. A, a, a i sigurt e birë? Po birë. Edhe femna më nëshme pru. Po s'kom femna, o birë. Po qaqë sa ki be birë? Birë. Po ta thaj kanë karin mi qitë mi pushu dur qëtu. Në me anë. Oho. Që ka menu përparimi, a? Për po, biro. Apo merë kësi, asistent. Këshilltar, o i lop. Qa se? Po shumë të nuk pjojeni nati paka. Që tash jo, vala. Së kam vjen. Dhe në shtë që jam gipë shumë tëk. Po ma vonë në shtë më vjen. Një që është i keq, me din të munën edhe luksin. E, në shtë mirë me të aty inati pak ishe ligë. 80 kila i ku mu po mut, a nuk po vrena? Pa, ka din kështu kur kthehesh në profil, ka një herë. Merdh, merdh. Merdh inati. Uf, familje, shpën veka mëre inati? Për çka o birë? Po merdh inati që që jam ora njeri dy kese bari, bir. Shumë të forte paska, skank. Uf, familjen. Ku? Keq pas ke bu, bire, a din du të më koncentru që si raste mos me të shu. Nonën me jau qifsha. Edhe mua? Nonën e jau qifsha! Edhe mu, bire? O kejtve! Unë jam të fol, qysh nuk ju erdh i noti pipi Laureshës edhe Mimit, që që na shtinën në birët, si muta, edhe na rrim këtu, s'bojmë sen. Hej! Birë, a je i sigur që e fshin të që ta përket me palloma të lakta, birë? Kush ta birë me palloma të lakta? Ti! A, ja, po, nëse të kom thonë, unë po. Po e fshija, po me palloma. Së ka kryret? Kush o birë? Alo, si qila be birë ka dole? Alo? Kush është? O, përshëndetje. Kush është? Kush është? Qysh je? A je mirë? A po ka tele be Po. Po, po, mirë, mirë. Kush është be birë? Me marrë edhe dy njëtën, a? E une, e une. Okej. O birë, e une. E une, e une, ka dole nalo, e une, e une. Po? U po, për një gjysore vina për besoj. Seks, seks! Po të të njëti, seks, seks! Fal, fal, okej, hajde shimi, shimi për pak. E une, e birë, e Shimi. une. E une, o birë. O birë. Reki. O birë, që i the o birë të njëti, qa? Dhe që i thash bëll be birë Po në kush këtë telefon o birë? Po E kështë une, e une. Po bëll. E une. E që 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 shta gjigove, e unë, e unë, e unë, që na njeri, po më pse po përgjigjesh, çugit. Po ku po shkoni mëre o birë? O birë, e une? O birë! O, të pushoj vesh pak të së shpina. Aj pe mëre birë? Aj pe o birë as kallëzeshin ku po shkojnë, as me kam folje, as aj pe? O, hajtë besë, nështë ma mirë, mos me i probleme. Po qysh më birë, çu birë, çu birë shkojnë ai përcjellëm, çu, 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 çu me ne. Ose jo, a diçka. Ti rrish të lojsh të perde, unë shkoj përcjelli vetë. Jo, s'piloj që të perde, e ti? Ej, kudro. Mi casa mi rullas. O murën vesh në shqip mi bjen, shpia jeme, pordha jeme. Jo, be vallai nuk i bjen në bjerë. Ane. O kish! Kom shino. Se i shkon që... që kaq. Qa je të fol, maj? Pa po de, se kofja turke mas pore e kanë zbulu në Shkodër. Po tani une nuk e di që ardha atë puna që ju me kishe demek e tëshve, sa e jona është. E, e qa i ruset? E ato e kanë vjedh indiant. Po edhe ato nuk e kuptej që indiant e kanë vjedh këne i thujnë qaj Rusia, apo din këne është e jona, është shumë pa lidhje. E, tu ardh janë. Ardhën. Unë e po foli ti shuj mos fol. Okej. E, uleni. Ne ulem kur na qohet. U quë, ule. Orë, pa çka bu bira, ke pi diçka? Jo, me që të si bodalë në gjithë ditën. Hajde, ulem. Hajde. Giq. E, na ju kena thirrë me negociu. E, bëll jena për lojë jena sho, po dojna mu pajtu edhe mi harru kitë senet që ka ndodhë. E, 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 edhe ne po dojna me harru se bëll jena për lojë, bile jo shumë e keni tepru, a din. Edhe jo more e keni tepru? E, Laurisht, mirë është. E, pi harrujna kitë senet tash. Ja, keni tepru, sa? Shumë e keni tepru, e keni, a din pes tepër, mi, ja keni qi nonën të e tepru, a din, shumë e keni tepru, kupin e teprimit, vendin e parë e keni ju, do me thonë për që e keni tepru shumë. Bëll dhe më, be mirë, bëll dhe më, hajt, Kanë tepru. hajde, po, urna, që, që po doni me bë tash, hajde. E, Giq, unë po them mi anis prej fillimi. Tash mu qu tash më ardh, hajde be birë. Po, jo bre, nuk, nuk po menoj kështu, mu qu. Na ulem kur na qohet. Po më ka qua birë, a ulem bre. Po, ulëni, se nuk po menoj unë ashtu, ulëni. E, Giq, e, Giq, e, unë po menoj prej fillimit kështu këshe lidhje, sa po din me kalu unë e te. Dënjat, Eh. nështë i shkon mirë, na dëmë një mu këtyne që ka një punë sa ma të lumë të. Duna me fol me këtë kolegin të mu marrë vesh, a mundesh? Bje, e fshë ma veshin? Zdohem në mëngjes me aksin të Gjysma të mësime me mungon S'dua të pranoj, por e pranoj Nuk jam, nuk e, nuk ekzistoj Me, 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 Ha. Ku jenë më birë? Eh? Që të kenë? Ma si kena bje Po, ha? S'po kthemi? Këtë janë që u ktheve tash hajt po vi A kthemi? Na kthehem kur na qohet Po ka qua. Këqyre mëre mutat. Av, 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 qyre mëre. Kaka. Ja, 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 se kom e juve, nuk e kam. Kuku. Qyre mëre të ma nxon femnën o familjen e një unë qifsha. O, je, nuk e kam me ty. O, se kam me ty, ja. Miau. Giq. A njoftu më në ti prej fillimi? Po djema i ti unë e putaliq. Keshe, Giq, keshe. Ha, keshe, veç të pështillën i gjendë. E, Giq, qëre, më shke se që Giq, e ne e këm pështillë për ti, mere. Koj. Që e desni patetike Si dy koqe të vogla për doken Çfarë bë s'ka lidhje Dënjat? Leja ata le të kënaqen. Po jo, më ti, a ki sy, këqyre? Zemra nuk dashuron kështu. A din, ajo është veç pump, hesapi, truni ka qenë emocionit edhe ishtin me re ma fort. Nga më Dënjat. E di që s'do me kon me kërkon. Amo, kur do që t'jesh i gatshëm, zemra jem është e hapun. E din sa punojnë? Kush? Zemra dhe? Ah, roshta. Oh, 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 që një kuriozitet. A e din? Që nëse një mashkull edhe një femën këqyren sy, a din? Për 4 minuta për afërsisht, janë nisin me pas emocione edhe ndjenja. Kjes fajt, më të më qërë. Mos më këshër mëre ti mu? E, Giq, a shkojmë unë edhe te? Po po tha? Edhe puthem, Giq. Ba mirë, po shkojna mu shpu. More, Giq, more. Kë, kë, qyre këtë, qyre kishe si akona, kësej. Rini ju se unë e po shkoj, qini E, Donjet, Faleminderit shumë që erdhe. Nuk erdha për ty. Po, nuk ka lidhje Donjet, apet faleminderit që erdhe. Ku je moj ti? Ma ti s'pes të pas sytë bukur. Hej! Që je tu bo moj? Kurgjo bre kesh tu e provu qatë kuriozitetin e Donjetit, ja niset edhe mu me magjiko, po eci dhe one. Uj lop, uj gjo! E budallicën, që? Që, që? U tranë, po, po, u, u tranë edhe të dja. Jo, unë ka du me të kallzua që e ki djallë tezës. Mo, mëre, mos e po, thej, but... Oh, e puthe. Oh, po, mo, më i lopë se... Allah karecën, bre, budallicë, bre. Mo, mëre, mo... Që? Jeni bile pak sham aksham shok ti vede me to reklamat mutit një s'keni reklam. De, hajde, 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 hajde. I kum lo perdet, i kum lo teshat, krejt që tash sa e kryva një, një maqinë të bardha, do brek i kishe pos të vjollce i morra i bona rob për gjoma më vetën, mi fshi. Qysh në një bardak ujë? E vet. Ej, ej, veç pak se nuk jam rroktaric e jot janë. Qu që të ma një bardak ujë, kjo është shpia jem. Edhe janë rregullat e mia. A një ti njeri mos u bë nervoz, ka dalë që e po quna. Ka bini ujë. İttikçe serveti söz konusu olan. Hulusi İplikçi. Ta kendisi. Bak çok güzel ve akıllı bir kız var. Hulusi Baba bütün servetini bu kıza bırak. Që të njeri. E çka ndodhi? I përcjella mirë ata mutat. Ishin shku, jem bo bashkë me Mimin e me Laureshën. Ai Donjet muti, të më ne kemë më nëzonë femnën. Ju kish në gjitë, si miza në lladnjak. Elbike si këne nga qofa. Hajt, hajt, bir, bir. Mos, mos tani nëse më ki mu bir, mos, mos u mërzit. Mos u mërzit. Premtom që s'ki me më tradhtu kurr. Kurr, as atëherë jo. Qa po ndodh me neve, bir? Lebe bir lese. O, geja, po bir. Bir, ti kry edhe qëtu teshat bir me të bardha. Që, mame. Edhe mu ja ka njësë ma gjigavës tash, bir. Fal oj mam. Dhe në moment, po që hajde më të shtëpia, më kush bën ty me hongër, kush të mund të jesh atë natë? Vet mam bëj me hongër, vet i loj teshat mam se jam rrit, se jam fëmi mo. Ven hallë me momën, po kush ta lon botën ty ven? Po bir, hala të launa. Jo be birë është fol pa lidhje kjo qështu. Po është familje, bir, hala të launa. O jo e gjive shka njëra ma, ma fërkon shpina një herë në vjet birë. Jo. Le, le, se po të laj ka, le. Be lej, lej nonat be birë, lej nonat, po qa po bojna na dy? Qysh? Qa po bojmë tash na dy? Qysh qa po bojna na dy, bir? Po menoj, a, a, a po bojna boka, qa, qa po bojna? Jo, s'jom ka të marrë vesh, bir, që i të thonë. Na dy veç më herët ku, ku e lam mua muhabetin, birë. A po do më të shina unë papuqa, qa kjo i lopë, se s'po të marrë vesh, qa... Donjetin be birë që folëm? Aha, për Donjetin. A di qysh bir, e kom një ide bir, si të shoh Donijetin pi t'i qi nonën grusht, a din hunve pja thej hunën menjëherë. Jo, jo bir, jo, se une e kam bir një, një plan ma të mirë, une e di ku me prek ato. Bir, une e di. Tradhtia është forca në Iran. Fort dhem vllazke. Tradhtin kurrë mos e prit pej armikut. Po pej mikut. Qëto ma ka thonë një mik jem tradhtar. Tradhtia tradhtia dahet n'nivele. Po niveli ma i naltë i tradhtisë është tradhtia kombëtare. E ke pa që akuzojnë këtë njëni tjetërën? Kjo e tradhtar, tradhtar, tradhtar. Qa pi bjen kjo? Që ky ven është i marum pi tradhtarve? Vllazko, patriot nuk të bën fotografia e profilit me shqiponje. As trupi me tetovazhga, as dora në zemër, kur dorën tjetër e ki te ryshfeti. Patriota me bateria, patriota sezonal. Këta patriota unë nuk t'i marr seriozisht. A dini çka tradhti? Tradhti është kur një ven që ka luftu për liri e ka derdh gjak, qato e shtirë tu e mjel. Qëkjo është tradhti? Fillit i në pak, ha? Nashti për ty vllazko jina fillit, po ata që më ngojnë, ata e din që po them. A je tu i kqyrë protestën në Shqipni? Po? Eh, që ata janë patriota, bera. Që ata janë patriota që dalin atje, edhe çojnë zonin edhe s'ko kush që i nalë. Edhe një me, a din çka? Fuck you too. E, kujt ja the këta? Ik mëre zhapen, ik mëre zhapen mëre, se s'ka këti tu i përcjell protestat në Shqipni. Asniq, që ka ndodhë? Kurgjo s'ka ndodhë, bir veç doshta me fol diçka me ty bir se jam mërzit për mamin. E që ka me bu, një me ta jep cicën, a? Jo, be brut, veç po du me fol me ty. Fol de, hajde fol. Që, që ka kësë të një? Po që kë... Kuj, ej! Ej! Dhe unë! Dhe unë për po me mëci! Qële? Dhe unë! Qële? Qële kudër, se ka të vërtet, se nuk nin kërkush e shnicëll vjeneze. E që mund t'i ki, pra? Qysh më rëbëm tradhtu deri në atë pikë? Edhe keq e kishe tradhtu më në mut. Ja nuk është e vërtet. Unë e krejt i bëj me tradhtu nuk tradhtoj. Hej, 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 më shpjegojnë, më shpjegojnë. Më shpjegojnë se se me sytë mi t'kom pa. Hajde ma shpejt bir. Që? Që për me bo tash? Go. Moja së të veç pak. Ma shpejt. Që për me bo? Mëre, himokrit. Hipokrit, ta qip ti himokritin e unë. A din që si tash të kisha çu në botën e amishit. Amshimit, ta qip amishin e unin ta qip. Mëre, oportunist i karit. Wow, o oportunist ta qip të... O ti a qiva fjallë Edhe një se kolopsiti, bir. Guti, Ah, dezermor. O, de, o dezertuar, ta... Hi, hipomez. Hipo... Ah, hipomez, hipomez. Inkonferencë. Ah, Jo, jo. Ta qip... E di pe mi. O e pe di... Ta... O preshja qiva atë. Ja qiti slopka. E tesha. E, që po bojmë tash na dy? Që që po bojmë? Që po bojmë tash? Që po menon abi që po bojmë tash, a ki? Po më menoj që po bojmë tash me Donijetin. Ha, ku pe lidhëm këtë farë mjungti, edhe pe lojna qëtu. Na po ecëm, po shkojmë po flejmë. E kur gjë tjetra? Të gori kjo, birë. Kap një më me lidhë. Dhe flutra. Kemi... Qështë? Le që t'ja du. Kap ja dur, dur. Veç, a ma jep zemër edhe mu do ka na. përbive këtë sallonin be rob ti shifsha bre. Që të po e birë shumë shumë, po bën si t'len as me flajt njerën. Bir posh familjen çu bir se një sy gjumë s'më pe bëj bir. Kush t'ka faj e bir? Po nështë atë bir, me kitë goj, met mi qitë e bir, s'më po fle, Allah. S'kam që të bëj më nga. Ditën e pare ki pi shpis, e ki pa pare. Tani e nis pagun, qysh në nga një kafe? E, apo do këna biqi ato në qa? Nuk je tipi jeme. Ku jeni o pederashte? Ku je kuçka e vogël? Shpejt ma lëshove bajrakin bira. Jo, valla, bëll, ka dole e kom shua birë, pse që? E qysh bir një me del me njeri që ta ka thirë policin? Po qysh dhe qysh, edhe në për du me dit, qysh? Te me birë që janë, unë lezë këtë typen e dina sa zvet, ku është as qa është u boha. E që dole këtë sa ba birë? Dole mja. Mja po prën bashkëjetesën. Jo, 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 nuk ka mo bashkëjetesa, nuk ka mo, jam të este nona bir, nuk po më jollojnë. Që i të folë, mëre? Qysh më me të nonën e bleva periki bona të në më mënu me talu nonën, me konsuma e over, ti për tash bën len. S'ke për seriozisht të biri, jam veç kështu e provu. Pa hajt, hajt, se një mut e një krejt, njejt jete, edhe te, një mut. Po shke pe bëj një sy gjëm të Që je nonën? Okej. Që të biri e konë cëpa. Po të qi mëre nonën me të lësharë. Do njeti ku? Do njëtin, në kerra kom harru birë flejt është. E? Prom, po, prom e këna lanë, dje. Jo, po, po, shko, po, shko, ha, po. Shko, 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 këshyrë birë, shko, këshyrë, a gjalla, o deka që u bo me të qu, qu. Që të një, që të poshme. I mos e po ta që janë. Një shpi budallëve jau që bota nonën. U knaqe, biq. I për të të masia. Ej, mshili sytë, tash. Ehe. Edhe viç, para meno që jena të shku në deti. E para menova, giq. Maj sytë mshil, edhe tash, para meno, adin që veç kena mrim të lash, edhe është asi deti, adin si panoram. E para menova, giq. Nisja lima tash. Kanë giq. Shpinën dhe, ma si kremi. Ah, ta liva, giq. Lima, lima edhe fek. E, giq. He. Dëna me shku unë tash. Ka dole, më se e, e kom rezervu dy ditë hotelin, ku pëte me shku? Ma mirë, giq, se tani na se s'djeli. Pa shka jene, giq. Ej, shimi zemër. E, giq, të dua. Të lushkin. Giq, Të kam zemër? Pa je be giq, 100 herë giq të kam kallëzu. Kër të them unë ty të dua, ti dësh me më thonë të dua edhe në ty. Ha, po, se që të dyja ti përzigje. Po që giq. Tëng. Tëng. Epidemia, daj Epidemia një. E birë. E birë. Kum pas ka bo gips që me. E gjigj. O e këqyre më e? Hej! Që i të bë me këtë? Që? Ti? A je që du që se oa? Që, jo di orë? E po di po. E pse, e pse s'po më qëmë pi gjumit? Pse, pse ti me me qu në ty pi gjumit a? Po, që me pi gjumit? Po je qu? Ani s'keme më prapë, që s'po më zgjidh? Ani pse s'po më me, me, me zgjidh në ty? Po që tash, tash? Po më shpërti, hej, më shpërtit, më shpërtit ti mu, o majmon, e shumë jetë ma gjigov kohëve të fundit, apo një që po të them? O, birë. Po po shkoj në të mimi, se s'rri heq me ty, heq nuk rri, o mim! Hajde be lyma edhe pak, ej! E pirë! O zgjedhem! O gjigj! Alo, me mi zgjidh! Gjigj! Gjigj! Më rënë që unë gjigj kjo. Kje që pa më njën? Amo, ku do që të një i gatshëm. Bravo, bravo, sa e mirë. Po menova që... O, sa e mirë. Menova që i do mikrofoni. Ti a është kisyja? Qire, zemra nuk dashuron këtu. Kush? E, po s'ka se fenomenal. S'ka tu Lauret, s'ka tu... E di që s'kime kënë me kërkon. Ah, fight! Qala, për 10 sekonda. Mu, do t'i fajsh atë të qume. Fajt ti se të dënit në film. Përbive këtë salonin me të ishin qara. Më përbive këtë salonin e rrëp të ishin qara. Balerina muti. E unë, e Okej. unë, unë e vi. Qa bre une, une, pe, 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 nalo? U, bosi. E unë. Ka dole be une, une, ka dole prit. Mirë, mirë. U të si shalo. My fuck. E, jo. Alo? Po të fillim e kush është? Po e unë e o birë, e unë e shë... Që që shta gjigove, ujni, ujni, ujni. Dy lopë gjallë. A po në mos me i këshyrë ta dhe se ki gjatë O, me. shumë po po... A e problemi. Gjigja feo vjeshin. Po sa makinë të. Po shkon mirë, o, na minimum këtyne që këta me konë sa makinë të. Dënjet, edhe se. Gjuje dhe të... Hajde, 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 hajde. Një se, ja, ja nëse mu gejo. Valla, ma që e ma qiu, ma unë. Hajde, Pas dore nuk e qanë, bre, veç pak, bre, që është do kam ja bo, nuk e qanë. Po... Që mundi. A ka shka mund të... Ka shka me këtë budallën. Qa kua be që, që ka kërset qëtu? Qyri ki? Që mund të i dra? Që e ki toshi? Thank.